E thash, urim, prej sodit, Allah i ta bof qare, unë e mu me muzik jo. Një korik, album, Lue Bjelin, Lue Ndull, me një spot e patëm pas, Lue Bjelin, e unë me 15 korik, vendosa me 5 vakt namaz. Një 7 muaj, 6 i bjen, 7 që shi bjen, kum ljuit, Që është tërë që të shpes vak në masë ka shpejt? Një korek vërë gjitha të fokus me bo albumin? E po, nuk dish, e nuk disha. Unë e punën e kësoj haram halal albumi së albumi më. A se ki pas në ndërme, ja, ja, ka dosh muzike ja. Në që, në të kohë, tamam. Jo, jo, ne. Po falna, unë e lëshka manske, e kom për vete shumë mirë, jëmë familia u zu, aty jëmë të shpia jëmë, kredjeta tjetër që ishë, kredjet pozitive, kredjet. Me 15 korik, fillove 5 vakte. Një korik albumi, 15 korik, fër kishale 5 vakte namaz. Braktisja muzikës, masove kanë dhe? Unë e tani vazhdova, pak muzik, pak namaz, pak muzik, pak namaz. Edhe erdi edhe data e largimin nga muzika total. Kur kanë dhe? Se u qudishën edhe thmit, knej në gjami, knej me muzik, dhe qështë se, hej, thmit, edhe isha në pej, 14 shkurt, valetin dhejës hamam, diqka demek, dita e dashur. Dishë dashurume, 14 shkurt. Po, edhe isha në pej, para se me shku atje, shkova pak me një dersë në gjami e falja akshomin edhe jacin e kum bashku, si musafir, normal si u thor, te hoxha Enesi, Enes Goga, Allah herujt edhe e kryva namazin krejt, ishte pak si një derz, edhe une, jo u dharë selamin, shkova aty shumë ofër kje dhe që e restorani, të një miku im, edhe aty bënë muzik, kur më baroj programi, hinë në makin, edhe i thash urim koshit, se ishim si duo punojshëm, ma litë kështoj kje edhe salat edhe restoranet, ashtu që, me program normal të MTS edhe me repertuar ma gjarë. E thash urim prej sodit, Allah i ta bof qare, unë e mu me muzik jo. Aty për aty vendu, po, sa po e kishin plan edhe ma herë? Ja, aty, erda jo, po të një sprov, dishka pak ama, ve, ajo u lidhë se veç një 2-3 natë paraso ishëm në Ferizaj, në udi, u rehen do, pare me gjak aty, e kogja do senet se veç, pritë që une momentin, adin, ajo veç ka qenë, u largu, ku, adin, u pritë ke dita, po që, nuk e gjatë verës, nuk e gjatë vjeshtës, shku në pej, edhe aty të ashurim. E lohe... Qysh mëre, a je normale, pa banese, pa shpinje, pa sene, pa pun, edhe muzikën së tash me lanë, tash, pa shkonë më kështë. Aty... Qa jo ka qenë po e fundit, jo më shku të shpia, i kom thonë tani, shoqës... Qysh e pretën edhe... familja? U që detën pak, a denë se... Atë për kranë këtë aspekta jo? Pa normal se... është një borim i të mjetëve këndalit? është në... Ama... E qaj është islami. A e shqiberi, a njëra shqiberi.